dhe liaj me koronavirus. Meta, të respektohen protokollet shëndetësore, duhet strategji efikase. Presidenti Ilir Meta reagon pasi kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj njoftoi se është infektuar me koronavirus dhe është izoluar në shtëpi. Meta shkruan se duke i uruar shërim sa më të shpejt kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe shëndet të plot familjes së tij, apelon me forcë rëndësinë etike të respektimit të protokolleve shëndetësore si dhe rritjes së efikasitetit të masave mbrojtëse përmes ndërgjegjësimit, transparencës dhe gjithëpërfshirjes për parandalimin e përhapjes së mëtejshme të pandemisë COVID-19. Sipas kreut të shtetit, ritmet shqetësuese të shtimit të rasteve të qytetarëve të prekur, fatkeqësisht edhe të numrit të viktimave, shtrojnë si domosdoshmëri një strategji më efikase dhe transparente për përballimin e pasojave të rënda të kësaj pandemie të rrezikshme. U bëj thirrje të gjithë qytetarëve të zbatojnë udhëzimet e bëra publike për mbajtjen e maskave dhe respektimin e distancave fizike, veçanërisht me afrimin e pikut të sezonit turistik. Gjithashtu është tepër e nevojshme garantimi masave mbrojtëse për mjekët, infermierët dhe personelin mbështetës, të cilët janë në vijën e parë të frontit, duke sakrifikuar deri edhe me jetën e tyre në mbrojtje të shëndetit të çdo qytetari, shkruan presidenti.